si reaguan personazhet publike ndaj Beatrix Ramosaj-t. Ky është çmimi që duhet të paguash për video të tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Promin e dijshme Beatrix Ramosaj postoi në Instagram një video ku u shfaqe për lotur teksa shprehi se për 3 muaj popullizohet. Kjo periudhë përkon me hyrjen e Big Brother VIP, ku krijoi një lidhje me aktorin e humorit Donald Veshaj. Lidhja e tyre nuk zgjatë shumë pas përfundimit të reality show, edhe ato të dy nuk kumpanë më bashkë në asnjë vend. Menjëherë pasi ish banorja Big Brother VIP postoi video në rrjetet sociale, reagimet ishin të shumta, përveç mbështetjes që mori nga fansat, komente inkurajuese mori edhe nga personazhet të njohur të ekranit. Kanë dënuar bullizmin online dhe kanë dalë në krah këngëtares së njohur. Angel Shkira, me të cilën Beatrix ka patur një raport shumë të mirë në Big Brother VIP, i ka bërë reply komentit të një faqe që thot Beatrix të bëhet si Angel, duke shkruar: "Nuk pas ke lënë vend për mua për të folur. Bëje këtë botën tënde dhe bëj që këmpëria të jeti vetëm i limiti yti." Edhe kolegi e saj Eleonora Jakupi ka lënë një koment mjaft të gjatë dhe domethënës, ku shpreh se këto janë çmimet që paguajnë personazhet publik. Ajo i rikujton se duhet të jetë krenare për atë që ajo përfaqëson. Liria vjen kur ti mëson të lësh që të largohen, krijimi vjen kur ti mëson të thuash jo, shkruan Kelvi Kadilli, kur Solta Gixhari ka zgjedhur të inkurajojë duke shkruar: "Sa e bukur je." Sa ka që nuk kanë munguar as komente nga familjarët e tjerë si Antigona Ramosaj, Alberia Dërgjonaj, Argentina Ramosaj. Mes personazheve të tjerë që kanë komentuar në postimin e saj janë Fifi, Dafina Zeqiri, Antonella Berisha, Jessica Berberi, Ronelahajati dhe Afërdita Dreshaj.